A do bënit një udhëtim në kohë për të vizituar muze dhe site arkeologjike të hershme por edhe të sapo zbuluar në Shqipëri? Mos prisni, klikoni në faqen www.culturetiketsalbania.al për të marrë informacion të detajuar për çmimin e biletave dhe destinacionet e trashëgimisë që do të vizitoni. Së shpejti me një risi, vetëm me një klik, do të mund të blini biletën online dhe të shmangni radhën e pritjes në sportele. Mos humbni kohë. Zhytuni në historinë e Shqipërisë. www.culturetiketsalbania.al